Përshëndetje Ilir, atëherë duhet themi që në orën 18:45 minuta në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës do të luhet dita parë e historisë së futbollit shqiptar. Dua të them që është debutimi i ekipit të parë shqiptar në historinë e të gjithë këtij sporti në Shqipëri, i cili do të luajë në fazën e grupeve të Champions League dhe duke pasur parasysh që përballë është ekipi i shumë i njohur i Realit Madridit, i jep më shumë vlerë kësaj sfide dhe këtij takimi. Pritet ket një interesim shumë të madh nga tifozët shkodranë, të cilët pritet të jenë të shumtë ditën e sotme në qytetin e Shkodrës, në ambientet në shkallët e stadiumit Loro Boriçi për të mbështetur ekipin e tyre të zemrës. Dua të them që këto vite atë që nuk po e bën ekipi i meshkujve në futboll, po e bën Vllaznia e femrave, të cilët gjithë këto vite janë paraqitur denjësisht duke arritur në disa shkallë të evenimentit të Champions League, ndërsa kulmi i këtij përfaçimi ka qenë këtë vit kur janë tashmë në fazën e grupeve. Edhe në konferencat përshtyp të trajnerëve para takimit, trajneri Nikolin Leka si dhe lojtarët kryesorë Esmeralda Franja dhe Megi Doçi janë shprehur optimiste pavarësisht se përballë tyre është ekipi Realit të Madridit. Dua të thënë që përgatitjet kanë qenë serioze dhe pritet që paktën në fushën e lojës t'i harrojnë për disa momente diferencat në kushtet e stërvitjes, në paga, por dhe në mënyrën e trajtimit të futbollistëve dhe në fushën e lojës të tregojnë karakter dhe dëshirë për ta rritur dhe për ta bërë realitet historinë. Duhet të thënë që rezultati ditën e sotme ndoshta nuk është ai që dëshirojnë me patjetër të fitojnë, por shumë i rëndësishëm është përfaçimi dinjitos dhe plotësimi i gjitha standardeve të mundshme në stadiumin Loro Boriçi për zhvillimin e këtij takimi, pasi duhet të thënë gjatë gjithë këtyre ditëve ose më saktë javës së fundit ka pasur inspektime nga UEFA për të parë nëse ky stadium i përmbush standardet për zhvillimin e një ndeshjeve të fazës së grupeve të Champions League. Gjithçka duket në formë, edhe ekipi Realit Madridit ka mbërritur ditën e djeshme dhe është akomoduar në një nga hotelet në qendër të qytetit të Shkodrës dhe ditën e djeshme ka zhvilluar dhe seancën e fundit stërvitore për para takimit. Në konferencë për shtyp, trajneri i këtyre të fundit, ekipit të Real Madrid, është shprehur se nuk ka frikë për të përballur shkodranëve, por duhet të thënë që është një ekip që meriton të respektohet për shkak të ecurisë që ka pasur vitet e fundit dhe jo më kot ka arritur në këtë nivel, pra në këtë fazë të grupeve të Champions League. Pra, pritet që në orën 18:45 minuta në stadiumin Loro Boriçi të jetë një festë, një spektakël dhe do të shkruhet edhe kështu një tjetër faqe suksesi për historinë e futbollit shqiptar, sidomos ashtu si ekipi i djemve është ekipi i parë formuar në Shqipëri se i takon futbollit, tashmë i takon vajzave, ekipit të vajzave të Vllaznisë, për të shkruar historinë, për të bërë ekipin më i suksesshëm në historinë e çdo lloj kompeticioni sportiv në Shkodër. Po Teodor, siç e the, ti do të jetë një fest, shpresojmë shumë në suksesin e Vllaznisë. Falenderoj për gjithë raportimin.